Tash ti a ki thonë Eliona, veç sa me nxit debat me sy. O s'deshta as me të përmen mram, atë në darkë. Po e di që unë gjithmonë të kam thonë që që në finale, edhe du që t'jesh. Tash ti a dëgjon fjalët e mia, apo nëse unë e luaj? Po prapa pikërisht se po ti ndëgjoj fjalët e tua, e kërkova që të bisedë. Po dhe, ti a ke dyshime? Jo, po a din që është një gjë shumë, po normal që dyshoj në momentin që të një të thonë, jo, ajo është strategji, ajo është strategji. Nuk kam thonë, kam thonë emrin Eliona për me provoku ty, as kam thonë emrin Eliona për strategji. Unë e kam thonë përgjigje që i kam dhonë, edhe një gjë që... E thonë me strategji. Dini, çka ju ka thonë atë natë? Disa përgjigje po jepen me prapavi. Që do më thonë me sulmu dikon. That's it. Kjo s'do më thonë që përgjigje nuk është e vërtetë. Me pas thonë unë Eliona Lëndrim, a ish kap kush? Po ti e shfrytëzove do me thonë për se armë, si prapavi emrin tem. A po të keq mi vjen, po nejse. Qysh keq, mërë, a, më falë, a të shën finale? Po, a e kam ba emrin tënë? Po, çka don? E pse pe ngrit zonin? Se realisht, jam lodh, tu të mbrojnë gjithmonë, e ty marrë prej teje vetëm akuza, çdo herë, për çdo gjë vetëm Jo, marr akuza. a din çka Unë është mundohem me akuza? anashkalu çdo herë diçka që shoh gabim, din çka është për mos me akuza? kriju një debat me ty, ti gjithmonë mundohesh me ardhë te unë e mu kap për çdo lloj fjale. Okej, atëherë Klodi, unë ta bova një pyetje shumë të thjeshtë. Jo, s'e bën pyetje, Në qoftë se se pa të ti- ndryshe qasje. Në qoftë se ti E bon bila dhe Londrimi vete erdhi aty më tha, për mu Lesa është e qu- prekun për situatën që i ka ndodhur me doje, me dojën për çata të folja për ashtu. mu qu, edhe Vetë me edhe Londrimi tha, egzageru, kështu që mos më edhe thuj që me ti e ke bën normale egzageru, mram. Mos më mu thuj që e ke qu, fol edhe me normal mram me egzageru, make-up. E mu jo, nuk e ke qu, bën. Edhe me Se ke bën. egzageru, e qajta, a mos e S'ka ngrita lidhje, zonin, është qasja, a mos qasja kesh që ke pas. intencion. Çka Po, pak. fola unë? Pak po, se edhe Londrimi jashtë më tha, Unë jam s'ka kun lidhje se ajo ka në mërzinë e vet, edhe për çata të folja ashtu. Nuk jam kun intencion, jam kun Më tha për çata të folja ashtu sepse e din qysh e ka pas. Unë i thash, "Okay, po nuk kam faj unë." A din qysh mu nuk më intereson hiç që kjo Këtë jam pjesë. të të thonë, vesh të kam brojt. Ti nuk Ton kohën, e ti mundosh me më e hedh mu. pse jo jo ti e ka munduesh Ti me- ti me dredh se ti kum hidh poshtë. Po. A do me thonë unë e prej sodit e të mas për shkak që ti më ki mbrojt, e për të cilën unë jam shumë falenderuese se duna me mshel gojën në çdo rast, edhe kur Shumë ti mshel gojën bre, që kush e Qashtu të me po mshel thu, gojën. qashtu po Po bane me qasje normale, jo si ke ba mamën make-up. Normale. Bane me qasje normale. Si ta në gjë make-up, ka thënë. Se maj më veç i di që edhe Londrimi e Po, ka vrejt se vetëm thaj. Po thash, se diçka e a thash e ron? Unë thash vetëm qasja, në cilën ti e ke ba, mu nuk ma zhdukte në rregull. Nuk thash çka kanë e ron. No, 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 je ti e duptu terme ti që unë nuk i kam thonë, asnjëherë nuk thash, as e keq, as e ron. Qasja jote mramen make-up nuk më ka pëlqy. That's it, s'kam çka me shtu tjetër. Mënyra që shke fol Qysh kom fol? për qatë pjesë. Shumë Po. normal kom fol. Okej, ti mendon që ke fol normal. Shumë me të Ti gjithmonë mendon që fol normal. Edhe atë natë këtu janë nisë më ka për fjalë që s'e din as domethënien, e mendon që gjithçka është normale në botën tënde. E në të nesër më ke thonë, s'di çka kam pas. Pse do më Unë nuk du mu kap, ti do mu kap. Ti e ka do mu kap. Unë Pasha shumë zotin thjesht- s'du mu kap. Unë Sa për mu mu kap me ty. thjesht- Unë shumë Unë dhe mi thjesht 27 shkurt s'du pyeta, mu kap me ty. Unë Hiç. shumë thjesht pyeta Për edhe çka kam mu ti kap me ty? vendose me reagu, nuk ki nevojë me reagu ashtu, se unë No, unë reagoj të sepse pyeta, për të 100-ën herë je të munu me gjetë gjithmonë diçka gabim te unë. What the fuck? Po, e ban. Klodi, s'është e vërtetë. Po, gjithmonë munohesh. Po qysh, qështu unë e ndjej veten, pra okej, nuk është e vërtet, kjo është e vërteta jeme. Ani A mundem me po, ta thënë vërtetën Kërkoj falje tënde? që po të bëjsha mund një që ashtu. Po të se, ti mundosh me gjetë diçka gabim te unë gjithmonë. Po, No. po. Për kontra, se unë te ti mundohem gabimet me anashkalu me këshyr të mirat. Ti mundosh me gjetë gabimet te unë. Kjo është diferenca. Edhe si bi pishman, prapë se prapë pashë zotin. Dar pe këtu, nëse kam bë tepër, më shumë se çau dash, prapë se prapë s'kam mira pishman. Unë për veti jo. Po do. No, no, jo budall, s'është e vërtetë. Jo, po do, se Klodi, unë të pyeta Është për një me realiteti shumë që ti se ke thjesht. pala me sy se ta kanë thonë opinionistat, motra me ka thonë, krejt e kanë marrë vesh. Po si bi pishman, ama e di që jap ma shumë se sa marr. Gjithmonë. Dhe qështu e kam pas të jetën, dhe nuk e më pengon hiç. Unë jam mirë me vetën teme. As se vaj peshu, as për kurgjo. Ama çka e kam, e kam, besova s'ka me ma hjek kërkush në botë. E Kur? kush o ka mundur me ta hekun, a? Së më të thonë që të ma hek, vesh për të kallzoj unë që s'ka ma hek kush. S'thash që të ma hek kush. Tjetri thot, më vjen, më ke disrespektu, sepse ke shku me flejt. Kush? Lundrimi. Për çka? Guys, ju doni me kuptu, nëse unë du me nejt vetëm, rri vetëm, nëse du me nejt me fol, flas, nëse du me nejt me qesh, qeshi. Ti fol me Lundrimin, mos fol me mua, Po, de, mos po- tash unë e ty. Ju se zakonisht ju këto situata mëse ne shkoni i komentoni bashkë. Është fakt, edhe kë. Për kundrazi, unë s'po desha që situatë. Pas ka ndodhur një rastësi. S'ka gjë, s'ka një pasha O, sa i zotin. keq. Okej, gjithmonë i keq unë, fëmijë i keq, i keq. O i keq. Okej, Po i keq je ti pse jam në si i mirë. okej, e di. Jo, be që mirë sa më Për deri sa gjithmonë, ti je se cili shumë i këtu për keq. ish, u mundu me gjetë diçka gabim, u mundu gjithmonë me gjetë, me dalë diçka gabim, Ku me qu vllai me? je gjithmonë veç me gjetë diçka gabim të une, gjithmonë. Për çka? Se njëri që ndoshta është më i sjellshëm, aty mundosh me gjetë një gabim ma lehtë. O mos më prish punë, të betohem. Do me thonë ti po më dhanë që unë po du ty. Premten pasha zotin me dalë unë jam mirë me veten. Po ti zell premten. Po edhe me, edhe me ken, Po s'del. edhe me ken. Se të paktën e di që kërkuj s'ja kam shfrytzu as mirësinë, as moralin s'ja kam prekuj, edukat besoj që kam tregu, respekt për banor besoj që kam tregu, debate kam ba, unë jam okej me veten. Po që të sene ti nuk, vetë fakti që unë rri me ty ti nuk ki nevojë me mi kallëzu mu këtu sene, se unë i di Nëse këto ti rrin me sene. mua, e më njeh mu, e menon që unë, menon që më ke kuptu pak, Klodi, qa- as qatë unë pyetjen make-up s'ma të njoh, bën. veç një sekond, unë të njoh, po nuk të njoh mjaftueshëm për me ditë tendencat e tuat me cilën i Okej. nëshon ti fjalët. Edhe në momentin që ne vetë prej gojës tonë e ni, që ti e pas ke thonë emrin Eliona me strategji, normal ajo është moment ku unë ty të pyes ose më bën mundi O, je që Elion. ti po ma përdor emrin si armë kundër Benitës. Ajo është Kundër gjëja Benitës. ma pa lidhje që Unë e- mundet me ndodh. unë e- Edhe normal që vi edhe të pyes. Mas Okej. qarove edhe Unë është shumë gjithmonë okej. kam thënë që Ti je shkon tu i hi finale, që kodrave dur fin... rreth No, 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 rrotull, kodrave i And hi ju. it's so okay. Okej, gjithmonë Je- kam thënë- Jam ka kuptoj situatën, veç vazhdo. Unë gjithmonë kam thonë, shën finale, don finale, kam zgjedhur me bë vetëm emrin tën e jo emrin e lundrimit. Që e kanë pjesa vetëm me cek njënin emrin. Edhe unë realisht asnjë send keq s'kam bërë, se unë kam treguar realitetin, prapë se prapë është mendimi jem. Çka? Okej, është mendimi jem që të shën finale dhe të dun finale. Ta kam thënë gjithmonë. Kështu që Po, po, prapë se për prapë që ata nuk përputhet ka me realitetin. Thu se i Mënyra ka që donë kam mu shpjegu unë arsytu këtyne për me me i bë- diçka veç hajt. No, mënyra që jau kam shpjegu, unë këtyne për me provoku reaksion të këta, është tjetër gjë. Unë të pjesa që kam thonë emrin tan, asnjëherë nuk kam rajt. Edhe është mendimi jem. Pik. Okej. Kaq. Ani faleminderit për shpjegim, pra. S'ka përse. Po nuk pate nevojë me hi rreth rrotull, se it's so okay. Unë thjesht një pyetje desha me të vë dhe kur nuk du me të bu mundi në më vlerësu ma najsa. Valla jam di këtu, ja për juve, ja për kërkujt. Fal me mu, për mu, mos Ose fal edhe me ty juve, jam di, që shumë i juve. në vlerësum. Shumë. Shumë. E shqyqyr që Unë- baba yt ka ardhë, ka fol, ma ka zgat dorën, se një farë mënyrë edhe ty ta ka myll pak. Për që ato sene që për cilat më ke akuzu rreshtohet e një muj. Krejt e keni bën këtë mrena. Qysh? Për pjesën që unë kam Çka mbet me thash ty e tash? kështu. Një farë mënyre që atë ri që ti ke pas, ta ka hedhë atë ty poshtë. Vetë fakti që baba yt më ka Se thirrë. ta kam myll gojën, Ta ka myll për çat pjesë. s'fal be pa lidhje. Se mbet ke stash, ta, a ta ka hedhë poshtë çat ri që ke pas. Po normal, po e ka Okej. hedh poshtë, e kena zgjedh na dy moti. Po dhe po edhe për çato ti e kanë njëra prej atyre për cilën që më ka sulmu një muaj rresht për çat pjesë. Një muj rresht. Vallai tri javë po. Klodi, ti duhesh me Nuk e ditë një di, po. seancë që nuk kur njeri nuk është i sigurt me diçka normal që Yes. kurse Po një shtëpi më kur ka s'ka tash ka siguri, dalë e se vërteta. në mas pari ti këtu mrena nuk është 100% me i besu kurrë kërkuj. Okej. Edhe normal që në momentin që ti vendos mi besu dikujt, sikur unë e ty për shembull, ajo është një moment ku ti mundesh edhe deri dikun tutesh që mos je mos ki me hangër ti në fund, e po kupton? Edhe it's, është shumë njerëzore që e kum bo, edhe mu.